Makinat inteligjente dhe radarët automatik kanë skanuar automjetet që qarkullojnë me shpejtësi tej normave të lejuara në qendrat e banuara, si dhe automjetet të transportit publik, autobus dhe taksi. Shpejtësia që varion nga 70 deri në 121 km në orë në qendrat e banuara dhe në 100 km në orë deri në 160 km në orë në akset fushkruaj kamës, shpejtësi që rezikon jetën e këmbësorve, por dhe vetë drejtuesve të automjeteve. Gjithashtu nga 256 drejtues mjetesh të skanuara nga makina inteligjente dhe radarët, 107 prej tyre janë konsumuar me 3 shkelje një herazi, duke nisur nga numri i lartë i shkeljeve të evidentuara çdo ditë në drejtim të qarkullimit me shpejtësitë te normave të lejuara, para kalimeve të gabuara, mos përdorimit të ripit të sigurimit, përdorimit të celularit gjatë drejtimit të mjeteve, drejtimit të mjeteve në efektin e alkoolit apo në gjendje të dehur.